Këshilli bashkiak Durrës ka zhvilluar mbledhje në radhës e cila ka zgjatur rreth 2 orë. Në rendin e ditës ishin përcaktuar 9 projekt vendime. Morën pjesë 42 këshilltar nga 51 që ka ky këshill. Ndërsa nuk ishte pranishme kryebashkiakja, por nën kryetari Gentian Kalmi. Rendi ditës u miratua fillimisht në parim, ndërsa pati diskutime për 2 nga projekt vendimet, pikën 4 dhe 9. Megjithatë, u miratua nga këshilltarët pjesëmarrës 8 projekt vendime. Konkretisht, 1. Lista e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri 6% dhe fondi të ardhurave të bashkisë për muajin nëntor. 2. Krimi këshillit vendor të sigurisë publike në bashkinë Durrës dhe miratimi rregullores për organizimin dhe funksionimin e tij. 3. Krimi agjencisë së parqeve urbane dhe riorganizimi I ndërmarrjes rruga. 4. Një shtesë në vendimin e këshillit bashkiak numër 475 për miratimin e sistemit të ri të adresave të bashkisë Durrës. 5. Miratimi disa shtesave dhe ndryshimeve në vendimin e këshillit bashkiak numër 72. 6. Lista e përfituesve nga programi procesit të rindërtimit në njësinë administrative numër 3 rruga Stefan Dhima, pallati numër 8 I dëmtuar nga tërmeti. 7. Miratimi I përdorimit të fondit prej 21.151.920 lek për subvencionimin e qiras për familjet që përfitojnë bonusin e strehimit për vitin 2023. 8. Programi I punës së Këshillit të Bashkisë Durrës për periudhën janar-dhjetor 2024. Ndërkohë, u rrëzua pika e 9 të rendit të ditës, kishte të bënte me ngritjen e një komisioni hetimor të Këshillit në lidhje me përdorimin e fondeve të rindërtimit nga bashkia Durrës dhe kriteret e përzjedhjes së përfituesve.